Rregulloria BÇK-së e ka edhe këtë synim që e sjell një farë stabiliteti financiar respektivisht një farë kontrole ta quajmë nga ajo gjendja anarkisë me ndërtu një sistem financiar ku dinari mundet me hy në Kosovë. Do më thonë, ti ki 10 operator mikrofinanciar në Kosovë të liqen sumë që mundën mi kry këto shërbime, vetëm se ai dinar pastaj duhet të konvertohet në euro, sepse euro është valuta zyrtore. Pra, nuk është se po shpallet ilegal, dinari, leku, apo dolari e të tjera. Pra, vetëm që ka po bëhet, po vendoset një rënd i munguar tashmë në atë pjesë, e që është shumë i dëmëzdoshëm dhe shumë i nevojshëm. Natyrisht, i kemi parasysh qetësimet e miqve tonë, ju kemi parasysh, ata kanë më tepër këtë hallin e se si do të reflektoj në aspektin e sigurisë sociale, të pensioneve që i marrin për shembull komuniteti atje, por duhet ta kemi parasysh një gjë, që mbas shifrave zyrtare janë diku 33.000 pjesëtarë të komunitetit sërb që i marrin edhe pensionet e Kosovës. Pra, në ato gjiro llogari mundet të bëhet transferi atyre mjeteve nëse jo, në vërtet Serbia ka hallin për me financu. Si janë 2205 për shembull që marrin ndihma sociale pjesëtarë të komunitetit sërb, kryesisht në veri. Mandej, çka ka tjetër? 4244 familje marrin ndihmë për fëmijë në këto shtesat për fëmijë. 1372 gra lehona sërbe, po flasi, i marrin benefitet nga shteti i Kosovës. Dhe se pse mos t'i shfrytëzojnë ato gjiro llogari, të ke fundit le të vinë me dinar, por që duhet të konvertohen me euro. Nëse i çon faturat e rrymës në euro, nëse i çon faturat e ujit në euro, nëse i çon keshë vinë në euro, ti de facto e bën famës me përdorimin e dinarit. Ka qenë se Kosova ka bërë një hap të ngushtëm, por se kjo rregullore ka qenë prej dhjetorit në hartim, dhe se janari do thotë ka qenë koha kur ajo hynë në fuqi. Ka fillu tash fushata vetëdijsuese, sot Banka Qendrore e Kosovës i ka publikuar në një farë planin e veprimit se dikush tha o zbrapt qeveria çapo di. As qeveria, as BÇK-ja nuk është zbrapt, sot është publikuar në 10 pika plani i veprimit se si do të bëhet implementimi i rregullorës së BÇK-së, gjithmonë duke pas parasysh lehtësimet, fushatat e informimit, është bërë një linje, një linjë falas telefonike, një email e të tjera se si shkon kjo. Pra, kjo periudhë e tranzicionit ta kemi parasysh, sepse nga shfrytëzimi i dinarit si mjet këmbimi në veri, kalimi në një valutë tjetër natyrisht se kërkon një periudhë të tranzicionit dhe nuk mund të bëhet kjo mbrana 24 ore me vendim të qeverisë. Dhe s'mundet me paguam dinar. Nëse faktura e ujit i shkon në euro dhe s'mundet me paguam dinar, ja bën të pamundshme mbajtjen e dinarit atje në formë të tërthort. Edhe pa një vendim. Pastret, se ka me këmbyt dinar, nëse s'ja merr. Që sot i publikoi BÇK-ja e ka para pa edhe këtë problem. Ku dinari mund të konvertohet në euro dhe pastaj normal euro se kryen në shtetë, se mos më bank mos më kumë me këmbyjë gjithçka. Vi shteti sund në të marr edhe tatim se mos më paguën dinar. Se përndryshe Dardan. Është pak më shumë zhurmë se sa të shpesh. Çysh u konstatu këtu? Mirë është.